thonë se nëse do ta kuptosh me të vërtet vlerën e jetës tënde, duhet të shkosh dhe ta shohësh nga dy vende të ndryshme, në burg dhe në spital. Në spital, aty ku njeriu lufton me jetën, ndërsa në burg e sheh jetën brenda mureve dhe kangjëllave, një lloj si një i pashpresë. Kur dikush përfundon në spital, është çështje fati nëse shpëton ose jo. Ndërsa burgu është çështje zgjedhjeje, që bazohet në atë se çfarë ti zgjedh të bësh në rrugtimin jetësor. Pikërisht këtu kupton edhe vlerën e vërtet të lirisë. Miliona njerëz nëpër botë e kanë provuar të paktën një herë këtë ndjesi, por ka nga ata që e kanë përjetuar gjatë, deri edhe përjetësisht, me syre edhe personazhi ynë Festimi. Festim, pikë së pari donim të dinim për çfarë je i dënuar dhe për sa vitesh je në burg. Unë jam arrestuar me 2 tetor të 2006-s në Itali. Po e kam mbaruar 13 vjet atje. Jam kthyer nga burgu i Italisë me 19 nëntor 2019-s dhe kam filluar 20 vjeçin tjetër për një vrasje që e kam bërë në Greqi të janar të 2001-shit. Dhe më kanë dënuar mungesë këtu e po paguaj. Përveç kësaj kam edhe 16 vjet tjera në Greqi për një çështje tjetër. E kjo është. Festim, sa vjeç ke qenë kur je arrestuar? 27 vjeç. Dhe nga 27 vjeç sot je? Jam 45. 25 vjeç dhe vazhdon dhe ke ende shumë dënim për të pa, për të shlyer. 20 vjeç nuk po fillova me 19 nëntor 2019. Si ndihet një njeri kur ka për të vuajtur kaq shumë dënim dhe di që është i privuar nga liria? Ndihet jashtëzakonisht keq, njeriu po të rinë kotë, po mos merret me asnjë gjë, normale që ndihet keq. Do të merret me diçka që të harrosh se ku je. Edhe të mbash edhe tronin në rregull, sepse po të rish kotë, tronin shkon kotë, kështu e mendoj. Dhe për të arritur pikërisht këtë që thot, ai ka zgjedhur punimet e dorës nga skulpturat anijet e çiftelit, çka të krijon përshtypjen se jemi në një ekspozit veprash arti. Kjo më ka lindë vetë vetiot, kam fillu me gjenet vogla, fillimisht pas të java shavash, duke parë dhe të tjerë, duke parë në për revista, më ka të rejtë shumë kjo punë. Qëka e quam ti këtë? E quam art? E quam një mënyrë për të kaluar kohën? Për të qliruar vete? Po, është një shfryrë. Djenë një zakonisht mirë, po më e në këta, sepse haroj gjithë shka. Haroj se jam burg, mendoj vetëm këta. Për edhe në darkë, para se flisë gjonë, mendoj që do bëjë nesër dhe nesër, nuk kam që mendoj tjetër përveç asaj që kam mendu natën më parë, e kështu më rrallë. Dhe kjo ka qenë për mua një ndihmë shumë e madhe. Shoh që ke bërë shumë anije. Po. Çfarë nuk kuptojnë anijet për ty? Anija, për mendimin tim, donë ma shumë kohë se gjëra tjera. Se tanë varet si në basë anijes, edhe varet dhe si në basë punës që bënë anijes. Ka dhe anijet vogla që të shkojnë 2-3 mui kohë, e është unë. Të tërheqin një pjesë që ti mund tonë anije. Se ke zgjedhur anijet më shumë? Nuk është se kam zgjedhur vetëm manijen. Unë mund bëjë dhe gjëra tjera, por anijet nuk ka vetë se di pse, dhe vetë nuk e kuptoj. Ndoshta është i një formë, ajo pjesa ndoshta e pa fund, me pra ka diçka lidhje me lirinë, me jetën, me... Nuk e di se, nuk e di qatë, po më të rejtë, ndje mirë, por bëjë anija, ndje mirë zakonisht mirë. Sepse me si ke po pretë që ta përfundosh dhe ta shikoj që si ka përdalë. Dhe ajo është të përfundimi, është që edhe lodhi nuk e ndjenë ti gjithë kohës kur po shdo me bënë një diçka. Sepse pretë përfundimi, që si do dali. Nuk ka se deli mirë, por mundohesh pas të tjetën të bësh edhe matë mirë që gabimet që i ke bo ke para mos i bësh ke dyta. Në të gjitha përmendimin tim,
dalin gjithmonë gabime, gabimet s'kan fund. Është si pjesa e jetës. Po, po, që... sepse edhe këtë jetra ti ke bërë prap gabime, por vazhdon i shton një diçka më te, por këtë jetra akoma edhe nuk ka fund, një fjalë. Është si, si të rregullosh gabimet e jetës në një farë mënyre, më thënë po... e shpreu kështu. Në mesin e ti ka thithur edhe dhjetra të burgosur të tjerë, sepse për të duhet gjetur gjithmonë një formë, edhe në mes më të këqijave, për të përfituar sa të pak kënaqësi shpirtërore, por edhe monetare. Mesazhi im është buja vëshidhe njerëzve që janë në burg, por edhe atyre që janë jashtë, që janë më keq se sa në burg. Sepse mbyllen vetë vetë dhe duhet dalin nga vetë vetëja e keqe. Merën gjithmonë të merën me diçka, sepse e diçka ja është, është një gjë më e mirë se sa leku. Ndihmon shumë të rritesh, të ecësh përpara, harron çdo problem, harron, bën të harrosh ajo edhe në fund ditës, apo në fund javës, apo në fund muajit, ti shikon një diçka që ne ke përfunduar me dorët e tua dhe ajo të jep kuraj, zemër që të ecësh përpara. A fiton para nga veprat e tua që bën? Në Itali, po, kam pas shumë kërkesa, sepse ishëm një nga matë pakte që punoshëm dhe punoshëm shumë, ashtu si që punoj edhe këtu shumë, dhe edhe këtu punoj jashtë zakonin shumë, unë disa gjana që nuk mund t'i marrë disa gjana nga këtu në këtë dhoma, unë bëjt disa gjana nga këtë dhoma që në lejohen, që nuk i prishë punës institucionit asë njëre dhe që nuk janë problem, e bëj pjesë të vokja, i mbaroj atje dhe i përfundoj këtu. Dhe kohën, se këtu kohën është e pakt, faktikisht se në orën 9 dhe në orën 1 jemi këtu. E binë 3 orë, 3 orë e binë një aftë 15 orë, mi fjallë kështu që për 15 orë unë po të njësin një një me banë këtu, më nduhen 2-3 muja, 3-4-5-6 muja, kurse kur i bëj pjesë këdhoma, se kohë më e gjata shkëdhoma. Kështu i më kam dimu shumë dhe punime këdhoma, si që thash më para gjëna që lejo, një gjëna që s'ke jo, dhe më ka ndimu punimi ka dhoma që kam marrit deri këtu që... Pa e në treguar bashkëpunues institucioni me dëshirat e tua? Një institucion, po një institucion ja këtë klasën e madhe ma kanë dhënë se kërkova, thash më ka lindë ideja, të hapim një tip ekspozite, ti vem mur ashtu edhe me ardhë dikush nga jashtë keq parë të shofi. Ashtu edhe i falenderoj shumë, më dhanë jo vetëm klasën, pas klasës ju kërkova dhe këta për me vunë gjarat edhe këta një solën. E besoj që kina boj pun të mirë që gjithë bashkë, sepse gjithë bashkë t'ja dalim. Sigurisht. Pra kem ledhur edhe një pjesë tjetër të të dënuarve të cilët kanë të njëjtin pasion me ty. Po, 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 edhe me këta, marë, kam qatë marë edhe nga këta, kam su për shemu që si banë që këtë lijetë, që unë me thënë drejtën s'kom banë një herë, po kom fillu i këmë banja 7 sopë, a koma si kom përfundu, duke parë ata, edhe kom marë shumë edhe nga ata. Kemi qatë marëm gjithmonë nga një tjetër, nuk është se. Është njëni më i mirë si tjetër, për mendimin tim jemi gjithë një lloj, nuk ka dyshim këtë punë. Pesim, duhet dalin një pyetje pak më njerëzore. Kur njeriu kupton që është do të mbyllet, do është mbyllur për shumë ditë me radhë, a pendohet për gjithçka që ka bërë në jetë, për ndoshta kanë qenë gabime moshe, ndoshta gjatë nxehtësisë momentit. Unë mendoj që njeriu po zgaboj nuk mësor, gabimet duhen. Sepse po syre me baj punë, që se ke baj zemë një punë që që bëj unë, po si pa ta hi unë asaj punë, gabimet e asaj punë unë si di zbuloja, si do hetë se për para. Kështu që gabimet, gabimeve ne nuk mund t'ju shmallë, nuk ka njëri që mund t'ju shmallë gabime. Por gabimi është kur ti përsejt gabimin. Njëri që përsejt gabimin, unë mendoj që mund të ketë një problem, do kontrolu, do të ndihmosh atë njeri, ose dhe në që se përshirë gabimin, për mendimin tim, a janë shtismu, dhe i ka nevoj për një kur, jo ta tretoj shkeq, ta kurish me një lej mënyre, ta rish ta kuptojsh,
ku e ka problemin, gjesh problemin dhe problemin t'ja rregullosh. Pra ti po thuaj se jo ta marrësh për një njeri të keq. Se nuk mund të keq, ato ajo gjë mund të ketë ndodhur edhe ty, mund të ndodhë edhe tjetrit. Njerëzimi është moment. Kështu e mendoj unë. Pra ti po thuaj që shpeshherë vetë shoqëria i prodhon disa fenomene negative, pra nuk na merr pranë vetes në parë. Janë shumë arsye kur njeriu bën gabim të madh. Janë. Radhë parë është ignoranca. E dyta, varfëria. Të dyja bashkë bën një bombë dhe plas. Kjo është ajo që e shkatron njerëzimin për mendimin tim. Dhe njeriu do të shikoj nga njeriu nga njeriu do të shikoj nga prejardhja ti, si e ka pas ai, si është arritur, prindrit si ka pas, me shkollë, me punë, të varfër, të pasur, gjitha këta. Dhe pastaj mund të gjukosh me një lloj mënyre, po si marrë, po si shkivove nga raja ti, si të rritish të pema, të shtu, do në pa gjanat nga e kaluara. Se të banë edhe ignoranca dhe varfëria të bësh të gjona, sepse pse nuk i banë një menqo. Të rallu në dohtë njërzve të menqo për mendimit një. Edhe moshën shpesherë. Edhe moshën të lomët, edhe moshën e re, sepse vlonë në gjaku edhe nuk me ndonë dyherë halët në kratë tjetër, ignorancë në kratë tjetër, me thira shumë gjanat fëqia që banë në bashkë dhe ndohë jo. Por njeri jo është i rritur, për shemë, një njeri që mund të bëjnë një damë shumë të madhë i rritur, nuk e banë atë damë, përgu banë edhe të reflektojsh, por njeri jo edhe me qenë jashtë du të reflektoj, të mjullit diku vetëm të mendoj gjara që dëvoj. Por çfarë janë këto mesazhe në veten e tretë? A lidhen ato me jetën e vetë personazhit tonë? Sa vjeç që ke emigruar për herë të parë jashtë? Në që kur ke ikur? Unë për herë së parë kam qenë 2-13 vjeç, kam ikur në Greqi, në 92-shin. Kam shku, kam marrë, deri në janar të 2001-shit, kur ndodhi një fatkeqësi që jerash njajt me thikë dhe vdiqë. Dhe kam ikur nga Greqia, kam një 2 vjetë në kërkim në Shqipëri, pas të kam ikur në Itali, kam një të dhe 4 vjetë në Itali në kërkim, gjithsej 6 vjetë i bijë në kërkim. Por në Itali 13 vjetë burg, që i kom bëhë, thate, kom marrë 35 vjetë, pra që ishte të ndryshme, vjedhje, graditje, pengmarje, armë, një fjallë nga gjumë të njërë që kam grumë 35 vjetë burg dhe profundimisht dhe u lanë 15 vjetë dhe kom bërë 13 vjetë këthatë. 2002 tëtorë, 2006 që më vestunë dhe me 19 nëntorë, 2019 që më transferuar edhe më përmëtu në Shqipëri për të pagujt qeshtjen që kom bërë në janarë 2001 për të pagujt rrëto në Shqipëri, sepse në Shqipëri më kanë dënuar në ngesë 25 vjetë në gratë parë dhe në gratë dytë në kanë lanë 20 vjetë. Tani jam pritje për ja për gjyri, po ja, ojë vërnë më shkumë 4 vjetë gjysë. Jam pritje akomë. Ma ka i s'ka dhe në s'kjo, s'ka i s'ka dhe në s'ka dhe në paktë. A e do lirin, qëfar është liria për ty? Liria për mu, ta themu, për mu është luftë. është luftë sepse shikoj në përmet të lizar gjara që ndodhi në ashtu, për mu është të luft, nuk është një jetë normale. Kështu e shikoj jo, kujdihet me dalë njëse më të më të ndryshoj me ndimi, po më shikoj një jetë shumë të vështirë. Po rejtje, gjana, kështu në këte, nuk e do në skushi, po ja që ndodhi.